dita tonja tjetër gjithë shqiptar kudo që jeni. Mirë se vini në kanalin tim vetëm të vërtetën. Si që një vendjeni në vazhdim të programit tim, ne do të vazhdojmë me emisionin, me dokumentat tjera dhe sot kemi zgjedhur një këngë kënduar një historian, një arkeologu të shquar shqiptar që ka rënë në sy për punën e tij shumë vjeçare. Unë për këtë do këndoj një këngë me çifteli.
mos i shpjegohet para botës, me veprimet e saj matufe, për genocidin shqiptar, ajo ka shumë kontribute. Pse sot në josh Europa, me na afrua copa copa, e dishim kujdestarja jonë shqiptarve në shekuj në uaj kvadropa. A u marin marathon o maku i Shqipnis, shtetsuna e ka Aleksandarin e Sërbis, i drejtohet shatrave Greqis, që janë vazhdim i jugut Shqiptaris. Au, si Shqipojna me shikim sy, e përshëndesim të i mbritomi, dhe do njeri pandrajtje fare, e mi se vjen morë gjen besnik në trojnja shqiptare. A u marin me ma me ekspedita, shumë ma qartë se historia, s'ka shërbim më të mal për ne, për të qëllorus të historis, e pas trojnë pjurat e skalurës, di për ditu i dalzot Shqipnisës. E këta figura të shqura komtare, e me buk në tras në shërbimat dhe në fakt këto janë mërë me të vërtete. Ishte mi patri ma pote s'ka dërbe. Faleminderit. Kjo ishte një nga këngët kushtuar njerëzve më të shquar që punojnë sot, brenda dhe jashtë Atdheut në mënyrë të veçantë, një nga këngët është, si pas këngët që dëgjut, është edhe Marin Mema, një djalë, kam dëgjuar se është me origjin nga Kolonia, një burtrim, më të vërtet burtrim, si që kanë qenë pararësit e ti në histori. Për sot, këte kemi të për të transmituar, ju dëshëroj të gjithat mirat dhe të na ndiqni në kanalin Vetëm të Vërtetën. Miru pafshim në emisionet të tjera.